Gjykata e Tiranës ka lënë në qeli Ilir Pajën, i njohur me pseudonimin UFO. Me këto vendim është vullosur ekstradimi i tij drejt Italisë. Ai u arrestua mbrëmjen e së entes pas 3 muajsh ndjekje nga forcat operacionale. Paja mori novkën UFO pas dy arratisjeve të bushme nga burgu italian i sigurisë së lartë. Drejtësia e vendit fshinj e ka dënuar për vrasje dhe rrëmbim. Edhe në Shqipëri Ilir Paja ka qenë i dënuar për vrasjen e një polici. Vendimin për lirimin me kusht të tij e dha gjyqtarja Ankeleida Hoxha.